Na trego pak. Na trego pak përpara se të na performosh edhe një këngë tjetër, prit, do të japim pak kohë të bëjmë ca pyetje. Si është atmosfera? Çfarë ka thënë shoku? Çfarë bëhet sot edhe nesër? Ku do shkosh ti sot? Ku do shkosh? Ku do mblidheni? Pas këtë nga këtu do të shkoj për të mësuar me shoku im, sepse ne jemi në provim i gjyshme në universitet. Po, po. Po, pastaj do të bëj unë kam klas online. Okay. Online klas për të mësuar indonezian. Po. Dhe pastaj do të celebrate. Do se ke pushim sot, ë? Sot nuk e ke pushim? Nuk kam. Nuk kem pushim. Është private ai fjalë. Është administrat. Po, në universitet është pushim. Është pushim. Por më duhet të përgatis. A nuk e le vës do ta do të mësoj pak gjuhën shqipe ende edhe ndërkohë. Kjo është mënyrë e bukur për të festuar. Çfarë të tha shoku yt? Si festohet sot? Shkojnë njerëzit në Vlorë, festojnë në Tiranë. Këto dëgjosh do bëhet një paradë e madhe këtu në Tiranë sot? Sot në Tiranë të qendra, çfarë është kjo diaspora, gjitha diaspora të Shqipëria do të qendro aty. Po, do të jetë një paradë me... Edhe shoku im mendoi që unë do të këndoj në qendra. Do të këndosh në qendrë ti? Jo, jo, a i mendoj. Mendoj që do këndosh, po ja, sot e ke kënduar këtu dhe gjithë qendrat ka parë. Njësoj është. Jo qendra, po ti sot gjithë bota, gjithë shqiptarët. Çfarë do i thua shqiptarëve që na ndjekin në këto momente? Çfarë do i thua shqiptarëve? Dëshuria ime është për ju. Bravo. Dhe tani do t'i përshëndesësh me një këngë tjetër, besoj, përveç dashurisë që ke për shqiptarët. Me cilën këngë do t'i përshëndesësh? Mora Fjall. Mora Fjall. Është këngë e famshme? Çfarë do të thënë? E ke dëgjuar? Kjo është unë kam dëgjuar i parë. Kjo është kënga e parë shqiptare që ke dëgjuar? Po. Po, e ke dëgjuar kur luhet futboll? Pa lejë më ditë e futbolit kjo akoma të ndeshja. Iku ndeshja, kjo këngë është më e fuqishme se sa ndeshja. Ku e ke dëgjuar pra, këtë duhet di unë? Këtë këngë e këndon në shtëpi, në dhomë? Jo, vetëm në natë. Vetëm një natë, vetëm sot, ë? Po. E kuptoj. Jepi pra. Kush e këndon? Kush e këndon? Vetëm për ju. Kush e këndon këtë këngë? Fiazeta. Si, unë harova. Jo, ta provoj vetë, mos e.